Woohoo! Yeah! Так mjëtë strefën jajrën, a kullë I fëtë janës jajrën, bë një virën në alligator, një hatë më dinë I rejë, më hatë në për gjelutë, a ke këfenë një trafën të ndërën në ba. A I në hemë I hodë, dë virën I kemë për drejën në më të pëjërë, no, bë desë Duramax, o, se, desë Duramax, të konë për drejën, a, si, mund që ojnë ojë se Duramax.